Ngjarja e fundit me aksionin e policisë së Kosovës në veri që bllokoi dhe mbylli 6 deg të bankës tregtare të Serbisë që vepronte në palishmëri sipas autoriteteve hapi edhe një herë disa çështje që vlen të analizohen, duke ditur që fillim se çështja e dinarit do të bëhet çështje edhe pse nuk ishte përsëri ndërkombëtarët i fryn kësaj çështje duke kërkuar Kosovës të shkel në një farë mënyrë ligjet e saj si shtet dhe ndërkohë nuk është mbyllur ende çështja e votimit në Këshillin e Sigurimit për Kosovën dhe këtë javë Serbia pret me ankth se a do të votohet në KB rezoluta që e quan atë shtet gjenocidial. Asociacioni mbetet Thembra e Akilit dhe duket se Kurti s'ka ndërmend lëviz nga e tia, por për të diskutuar për të gjitha këto të reja të fundit, ne do të bisedojmë me njohësin e kushtetutës, zotin Mazlum Baraliu në Prishtinë. Profesor, mirë se erdhët, faleminderit që pranuat ftesën. Mirë se vjet, faleminderit shumë për ftesën. Profesor, do ta filloj në fakt nga çështja e ditës. Qeveria aktuale duket se ka shkaktuar shumë zëmërim te aleatët. Aksioni i policisë së Kosovës në veri ku bastisën disa zyra financiare të tashkëqyrës, banka postare kursimore, ka si edhe një komunikat të ashpër nga Bashkimi Evropian përveç Shteteve të Bashkuara, të cilat e cilësojnë si veprime të njanshme të pakoordinuara dhe bie ndesh me frymën e normalizimit. Duket se Kosova është në një tjetër përballje me perëndimin dhe pas asaj të asociacionit dhe në fakt të perëndimit duket se nuk ka më besim tashmë ndaj qeverisë aktuale. Po fatkeqësisht besimin Bashkia Ndërkombëtare dhe veçanërisht Bashkimi Evropian ndaj Kosovës nuk e ka pasur asnjëherë në nivelin e duhur dhe veprimet po ashtu jo adekuate dhe jo korrekte, jo të themi adekuate në kuptimin e zhvillimit të politikave miqësore, të aleancave të ndaj një shteti i cili funde krye çdo banor i tij dhe gjithë republika është e orientuar pro përëndimor, është në përëndim, është në Europë dhe gjatë gjithë kohës ka qenë bashkëpunuese me të gjitha qendrat vendimarse, edhe me Bashkimin Evropian, edhe me Bashkimin Ndërkombëtar, me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ndërkohë që reagimet e momentit lidhur me këto zyra, të ashtu quajtura, këto janë filiala në fakt financiare, institucione financiare jo legjitime, jo ligjore, të servis postare, pra të kushtimores postare, të cilat kanë qenë të instaluara që një gjusëm, që 25 vjetë, pra një që e kështeku dhe faktikisht, e që nuk kanë pas bazë ligjore. Prandaj, reagimet janë jo parimore, jo korrekte dhe çuditërisht jo në moment të dhëna për arsye se në fakt Kosova nuk është ajo që po i kontribon as për shkallëzimin si thon përfaqësuesit e ambasadës së SBA-ve të BE-s, Bashkimit Evropian dhe të Mbretërisë së Bashkuar, por përkundrazi Kosova është vazhdimisht konstruktive, por Serbia është ajo që po pengon konsolidimin e shtetit, ndërkaq Bashkia Ndërkombëtare është ajo e cila nuk po e ndihmon, po fatkeqësisht me këto reagime po e ndihmon për shkallëzimit dhe po e pengon parimin kryesor bazik që nga samiti i parë evropian që ka të bëj me sundimin e ligjit, njëra nga vlerat kryesore të Bashkimit Evropian. Prandaj, unë mendoj që me të vërtet duhet ndërpritet kjo politikë miopike dhe pra shkurtpamëse dhe jo adekuate, pa drejt, madje nëse doni edhe jo humane, e qendrave të caktuara të cilat ndaj Kosovës reagojnë edhe kur nuk duhet, ndërkohë që ndaj Serbisë nuk reagojnë, përkundrazi reagimet e tyre janë në përputhshmëri sikur të koordinuara, pra me Serbinë dhe pastaj i ndihmojnë faktikisht jo stabilitetin Ballkan, aq më tepër me aktet dhe reagimet si që janë këto të kryeministit të tanishëm që e quhen akt barbar, kinse një reagim të thjesht të zbatimit të ligjit dhe të kushtetutës në teritorin e një shteti sovran si që është Kosova.